بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأصلي وسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين وبعد الله نفالندرoj nga I fali dhe ndihmë kërkoj dëshmoj se nuk I takon adhurimi askujt me drejt përveç Allahut dhe se Muhamedi është shërë dhe dërguar I tij, paqja dhe mëshira Allahu qofshin mbi të, mbi familjen e tij, mbi shokët e tij dhe mbi të gjithë ata që I përcjellin me të mira deri ditën e Kiametit. Sonte me lenin Allah do të vazhdojmë të flasim rreth ligjëratës që kemi filluar, do thotë që dy ligjërata shtëpitë e racme, ku me lenin Allah do të flasim për mburojtjet e tjera që e mburojnë muslimanin nga smimet e shejtanit dhe me atë që ta ruajë veten e tij si dhe familjen e tij, mirë po do thotë edhe fen e tij. Vazhdojmë sonte me lenin Allah me mburojtjen e 16, mburojtjen e radhës. Si mburojtja e radhës është kthimi edhe dyshimi në namaz janë prej kurthave ose intrigave të shejtanit. Qëllimi është do thotë kur njeriu fal namaz edhe namazin e tij kthehet. Qëllimi I kthimit është do thotë kur rrotullohet. Shembull është namaz, mirë po është problemi se e kthen kokën e tij, ka e gjatë ose ka e majta, ose shikon do thotë me kokë përpjet ose poshtë në tokë. Kjo është rast që e shohin nëpër xhami dhe I shohin sidomos pleqt. Një numër prej tyre e veprojnë një gjë të tillë. Për arsye se nuk e dinë do thotë që a ban kjo nuk ban. E këtë gjë e ka pyet Aisha radhiyallahu anha pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, I ka thonë ja Rasulullah, do thotë e cek Aisha do thotë që e pyeta pejgamberin Allahut për rrokullimin ose për rrotullimin në namaz, për lëvizjen që e bën në namaz, pejgamberi Allahut ja ktheu dhe I tha se kjo është vjedhje që e vjedh shejtani nga namazi I robit. Do thotë që këtë lëvizje që e bën është do thotë mashtrimi I shejtanit që ja bën robit me qëllim që ta mashtrojnë në namazin e tij. Synimi I shejtanit në namaz prej kur të lidhet në atë moment besimtari, është të mundohet në vazhdimsi t'ja marrësh problemet e tij. E në këtë rast kur njeriu do thotë është I kthyer drejt Allahut azza xhel me trupin e tij, edhe në këtë rast I largohesh kthehesh majt edhe ngjall, atëherë do thotë që shejtani e ka mashtruar atë namaz fals, edhe mundohet në vazhdimsi për me largu nga namazi I tij dhe nga drejtimi I tij do thotë drejt Allahut azza xhel. Në sens urrehet kthimi do thotë majt edhe ngjall I namaz falsit. Përderisa trupi I tij qëndron ka kibleja, namazin e ka në rregull. Nëse trupi I tij kthehet anësh kiblës, do thotë në drejtim të kundërt ose largohet larg kiblës, atëherë namazi I tij prishet. Përderisa trupi është ka kibleja, ndërsa koka e tij ose lëvizjet e tij janë majt edhe ngjall, kjo gjë urrehet prej tij. Edhe kjo do thotë nuk pranohet, në atë aspekt do thotë nuk është e hijshme prej namazfalsit ta bëjë një gjë të tillë. Mirpo, nëse ka nevojë, në raste nevoje lejohet që besimtari të kthehet nëse ka nevojë ose nëse ekziston një nevojë e tillë që ai të kthehet majt ose ngjall. Shembull më të mirë kemi rastin ku pejgamberi Allahut azza xhel e mësoi atë sahabiku I tha që shejtani e pengon namaz, edhe e ngacmon, I tha pejgamberi Allahut nëse e gjen një gjë të tillë, ta ktheu në të majtën edhe pshtyj 3 herë let, pastaj thuj eudhu billahi minash shaitanir rajim. E do thotë që kjo ose ky kthim që e bëri do thotë ai person që e mësoi pejgamberi Allahut, edhe kjo është kthim, mirë po do thotë kthim me nevojë. En këtë rast në raste të tilla ose kur nëna është duke u fal, edhe fëmijën e ka do thotë poshtë edhe rrezikohet fëmia, edhe her pas here e shikon do thotë fëmijën që ndoshta mos prekë diçka që nëse e prek do thotë ka mundësi që fëmia dëmtohet ose prek rrymën ose diçka do thotë ka mundësi që të rrezikshme për jetën e tij. Në kësaj raste do thotë janë lëvizje të lehta që nuk ka problem do thotë nëse bën edhe nëse ekziston do thotë nevoja. Përndryshe urrehet lëvizja namaz dhe kjo është vjedhje për vjedhjeve të shejtanit përderisa trupi qëndron në drejtim të kiblës. Kurse nëse largohet nga drejtimi I kiblës atëherë prishet do thotë namazi. Drejtimi ose do thotë kthimi është dy lloj, kthim I trupit, I cili do thotë largohet do thotë prej drejtimi do thotë të kiblës, edhe drejtimi do thotë ka drejtu besimtar drejt Allahut azza xhel, mirë po është edhe ajo e zemrës. Kjo e zemrës është më e madhe, është më e rrezikshme. Është ajo do thotë që ne rrallë kush I shpëton asaj, për arsye se zemra kur e lidh me në namaz, ndoshta në fillim jemi namaz, mirë po me kohë do thotë ajo humb. Edhe njerëzit ankohen për arsye se thonë nuk po ngjejm për ulje namazin ton dhe nuk po ngjejm knasi. E shejtani mundon vazhdimsi me vezveset e tij ta largojë mendjen prej aty. Edhe zemrën ta largojë do thotë prej namazit edhe kështu të largohesh edhe nga Allahu subhanahu. Në atë aspekt do drejtimin ku jet namaz. E pyeti pejgamberi Allahu subhanahu një njeri, një sahabi ju anku pejgamberit Allahut edhe I tha për këtë gjendjen e tij. I tha pejgamberi Allahu xhel, thotë dha ke shejtanun yuqalu lahu khanzab. Thotë është një shejtan I cili vjen namaz, është I posaçëm për namazin.
edhe vjen edhe ngacmon në robin me qëllim që t'ja largojë vëmendjen nga namazi i tij. Emri i tij është Khanzab. Edhe ky shejtan thot pejgamberi Allah, thot nëse e ndjen se ai ka ardhur dhe ban vezveset e tij namaz, edhe ta largon vëmendjen tënde nga namazi, thot atëre ktheu në anën e majt tënde, kthej do thot kështu, edhe pshtyn 3 herë let. Pshtym jo mos jetë pshtym e madhe se e ke edhe qetrin afër aty. Ka mundësi me bë problem, do thot pshtym e let, edhe pastaj thot do thot eudhu billahi minash shaitani rajim, do kërkon mbrojtje nga Allahu subhanahu wa taala. Ebu Said al-Khudri radhiyallahu anhu me një hadith tjetër thot që pejgamberi Allahu te zotëll ka thënë, kur dikush për jush dyshon në namaz e nuk e di sa i ka fol 3 apo 4, atëherë thot le ta largoj dyshimin edhe le ta ndërtoje namazin mbi atë që është e sigurt. Do thot kur njeriu hyn namaz, shejtani më duhet me gjithë arsenalin e tij, mja ngatru çështjet. A 3 a 4, a 1 a 2, sa i fala. Thot pejgamberi Allah, nëse namaz fal se hyn namaz, edhe tash fillon me dyshu ai ka 3 apo 4, le ta largoj dyshimin e tij dhe le ta bazojë namazin e tij mbi atë që është e sigurt. E cila është e sigurt? Ajo më pak. Kur dyshon a 3 a 4, ma mirë 3. A 3 a 4, ma mirë 3. Do thot në reqatin që duke u fal e llogarit reqatin e 3. E thot pejgamberi Allah, nëse do thot pasi që e bën kështu, thot në fund, thot thot bani 2 sejdë para se me dhon selam. Thot nëse thot i ke fal 5, thot ato i çiftozojnë namazin. E nëse i ka fal do thot 4 i ka plotsu, kjo thot e poshtron shejtanin. E do thot që pejgamberi Allah ta bëri me di. Nëse ti dyshon namazin tan, bazohesh na që është më sigurta. Më sigurt në këtë rast është pak. Ajo më pak. A 3 a 4, 3, gjithmonë kështu. E shka bën tash ti tash e llogarit reqatin ku je tretin, e shton edhe një reqat. Edhe në fund parsi që lexon salavatet, atëherë do thot ban se viseshte. Edhe pastaj do thot jep selam. E kjo thot pejgamberi Allah, nëse ti me të vërtet i ke pas 4 dhe 1 e ke shtu për shkak të dyshimit, këto janë bo 5 për ty që vëzohet namazi. Nëse kanë qenë me të vërtet 3, atëherë me të vërtet e ke plotsu namazin, e ke bo 4. E ato se viseshte që e ke bo, kjo do thot e poshtron, e nënçmon shejtanin shumë. Parasysh se shejtani është mundu në vazhdimsi ta prishë namazin, e Allahu ta ka dhënë zgjidhjen të ka mësuar se si për me largu atë dyshim, me mu bazun sigurt, me qeni sigurt namazin tanë, edhe plus i kjeron sejdë Allahut, një gjë që nuk e ka po shejtani, kjo e zemron edhe e poshtron shejtanin deri maksimum. E kështu do thot shejtani mundohet robin ta devion, kurse Allah Zogjel na mëson do thot ndryshe si duhet do thot që veprohet. E kjo do thot hadithi është argument që ai i cili dyshon në namazin e tij patjetër e ka që namazin ta bazojë mbi bindje të sigurt. E nëse dyshon atëherë duhet për me bën se viseshte në namazin e tij. Mburoja radhës mburojë 17 është se shejtani i lidh 3 nyje pas kokës kur ndonjëri prej nesh bie për me flet, si dhe i urinon në veshin e tij kur ai flet do thot nga namazi. E çfarë duhet që të vepron muslimani që të mbrohet në këtë rast? Ebu Hurajra radhiyallahu anhu thotë që pejgamberi Allahu te zotëll thotë që shejtani i lidh 3 nyje pas kokës kur ndonjëri prej jush bie në gjumë. Edhe thot për çdo nyje troket, edhe thot natë e gjatë për ty, thot fli gjatë, sepse nata është e gjatë. E kur zgjohet edhe e përmend Allahun, i prishet i zgjidhet një nyje. Nëse ngritet edhe merr abdes, i prishet edhe nyja tjetër. Nëse ngritet që të falet, atëherë do thot i prishen 3 nyjet, edhe atëherë do thot ai gdhihet i disponueshëm edhe i lumtur, ose për ndryshe nëse nuk vepron ashtu, atëherë do të gdhihet i padisponueshëm edhe dembel. Kjo gjithve na ndodh kur njeriu ngritet, që tash është problemi, a shëllimi për namaz natë apo është për namazin e sabot, sidoqoftë. A u ngritet namaz sabot, a u ngritet namaz natë, njeriu e di shumë mirë se kur ngritet e ndjen pastaj një disponim, një lumturi, është më aktiv, është më i disponueshëm. Kurse kur zet xhumi sabojn kur e fal kasati 8, a saboj duhet të falet në 5, atëherë tan ditën e shesën nuk po shkon mirë. Nuk shkon për arsye se do thot ato nyje që janë lidh, ato do thot kanë qenë prezant me ty. E do thot njeriu ngjehet, do thot kur ngdhihet mëngjes ngjehet dembel, edhe i padisponueshëm do thot shpirtin e tij. Sidoqoftë, dietarët janë mos pajtimit ose ka diskutim mes dietarëve se çfarë do thot këto nyje që i ka cik pejgamberi Allahut. A janë të alta ato? Disa thonë që këto janë fjalë që shejtani i hedh sikurse me qenë sihr.
Do thot i hedh mendjen e njeriut edhe ato ndikojnë tek ai sikurse me qenë sikurse ndikon sehri tek ai. Disa thonë që këto do thot janë vezvese shejtanit që i hedh në zemrën e robit, edhe kështu do thot ai e ndjen veten e tij, ato vezveset i vinë do thot mendjen e tij dhe i thonë flise nata është e gjatë, nuk ka nevojë do thot që ti të ngritesh, edhe do thot që të falesh. Sidoqoftë do thot pavarësisht asaj që e kanë cek dietar përse i përket nyjeve, kjo ndodh edhe është reale, se është fjala e pejgamberit Allahut, ne i besojmë plotësisht. Edhe ajo do thotë që e cek pejgamberi Allahut do thotë është se robi gdhijet i disponueshëm, qëllimi është për arsye se Allahu i ka dhënë barësi dhe sukses që të ngritet edhe që të falet. Edhe kjo do thotë e kënaq, edhe e gëzon robin, edhe është më i disponueshëm. Përndryshe nëse jo, ai do thotë është në pikëllim, edhe është do thotë mërzi sepse nyjet e tij do thotë kanë qenë të lidhura, edhe ai nuk është gdhit deri në mëngjes. E do thotë ajo nga pamja e jashme e hadithit shihet se nëse robi nuk i përmbledh këto trija, atëherë nyjet nuk i largon. Do thotë pejgamberi Allahut e ka kushzu, e ka cekë para një prishet për shkak se zgjohet e përmend Allah, do thotë elhamdulillah që u gëzova, thotë bismillah pavarësisht, thotë e përmend Allahun, e dyta do thotë është që merr abdes, edhe e treta fol namaz. Nëse e bën njërin prej këtyre prishet vetëm se njëra, mbeten tjetrat. Nëse i vepron të trijet, atëherë prishen do thotë të trijet. Ka hadithi tjetër Abdullah ibn Umar thotë që ja shpërmend pejgamberit Allahut një njeri i cili ka flet natën derisa është gdhi. E gdhirja e tij tash nuk dihet, a ka qëllimi është për namazin e sabahut apo është për namaz natë. Dhe i ka thënë pejgamberi Allahut, i ka thënë për atë person që e ka zonë gjumi dhe nuk është ngrit për namaz, thot është një njeri ku shejtani ka shku ka urinu në veshjen e tij, me transmetim në dy vesht e tij. Tash hadithi lidhet njëri me tjetrin për arsye se nëse janë lidhur nyjet, atëherë nuk është ngrit. Edhe do thotë që shejtani pasaj ka shkuar dhe i ka urinu në veshjen e tij. Për sa i përket urinimit, disa cekën edhe thonë që urinimi është halal. Edhe do thotë që shejtani urinon dhe shejtani ha, edhe pi, edhe martohet. Pasi këto gjëra i vepron, do thotë që edhe urinon në veshin e birit të Ademit. Si janë këto ne nuk i dim, ne nuk i shohmi, nuk i perceptojmë, nuk i ngjejmë, nuk i prekim. Mirë po, a janë reale, për arsye se pejgamberi Allahut nuk flet do thotë nga hamendja e tij. Disa e cekën edhe thonë do thotë japin komente të qera, thonë do thotë që shejtani ka bë vezvese dhe nuk e kalon do thotë ja ka pengu veshjen e tij, dëgjimin e tij që ta dëgjojë. Zonin sidoqoftë, gjitha këto janë komente që pavarësisht do thotë nuk ka qartësim të qartë, mirë pa ajo që dihet është kjo, se ashtu ndodh edhe robi i cili ndodh ashtu do thotë, është një rob i cili nuk e përmend Allahun, sidomos kur bie për me flet. Nëse nuk e përmend Allahun, nëse nuk e thu dhikrin, edhe niyeti jot nuk është për mungrit, atëherë është problem. Se shejtani do thotë se rast e shfrytëzon maksimumin e tij, edhe mundohet do thotë që ta shtinjë birin e Ademit, do thotë që mos zgjohet të falë namaz, e sidomos namazin e natës. Andaj do thotë është mirë që për me mbrojt veten tënde, do thotë ta përmendesh Allahun kur bish për me flet. Buroj tjetër është ndalesa e namazit kur lind dielli edhe kur perëndon dielli. Për arsye se lindja dhe perëndimi i saj ndodh mes dy brinjve të shejtanit. Thot pejgamberi Allahut me një hadith që transmeton Ibni Omar, thot që pejgamberi Allahut azza wa jall ka thonë: mos synoni që të falni namaz kur lind dielli dhe kur perëndon dielli, sepse ajo lind në mes dy brinjve të shejtanit. Me një hadith tjetër thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, me një hadith që e pyeti Amru ibn Abaset e Sulemi, i thashë ja Rasulullah, cila pjesë e natës është më mirë që unë të bajdo, kur të lutem? E i tha pejgamberi Allahut, pjesa e tretë e natës është pjesa më e mirë ku robi është mirë t'i drejtohet Allahut për shkak vlerës që e ka ajo pjesë e natës. Nata është e gjatë, ndodh 3 pjesë për shkak vlerës që e ka dhe për shkak se zbret Allah me qenjen e tij në atë pjesë. E pyeti ky sahabi i tha: në atë pjesë do thotë ngritu, i tha pejgamberi Allahut. Pastaj falu sa dush deri kur të vijë sabah. Pastaj thotë fale sabahun, sepse namazi jot dëshmohet, do thotë dëshmohet për anës me lekve dhe merr shpërblimin. Thotë pastaj mos fal namaz derisa të lindë dielli, edhe të shkojë do thotë të ngrihet sa një shtiz ose 2 shtiza. Pastaj thotë pasi që të ndodhe ashtu, thotë apo vazhdon pejgamberi Allahut edhe thotë se dielli thotë lind në mes midis brirëve të shejtanit. Edhe kjo është koha kur jo besimtarët i gjunjëzohen diellit. Do thotë i bëjnë sejdë diellit. E thotë pejgamberi Allahut, pasi që të kalojë kjo kohë, thotë pastaj falu sa dush
derisa thot hija e një shtize të bëhet më e vogël se sa gjatësia e saj. Do thot, kjo është do thot shtiza shembull, nëse hija e ka deri këtu, derisa është e gjatë do thot shtiza, do të pejgamberi kur zvoglohet do thot hija, thot deri atëre thot ndërprite. Kjo është do thot para dreke. Kjo i bie diku 15 deri gjys ore para dreke, thot deri atëre thot pejgamberi Allah falu sa dush, pastaj thot ndalu. Para arsye se thot pejgamberi Allah në atë periudhë thot pejgamberi Allah thot xhenemi ushqehet me lëndët e tij gjekse. Për këtë arsye thot mos u fal namaz. Pastaj thot pasi kalon kjo, thot pejgamberi Allah pastaj falu deri kur deri në ikindi. Pastaj pasi ikindi thot pejgamberi Allah thot nalu, edhe mos u fal deri në akşam. Para arsye se thot në periudhën e akşamit do thot kur perëndon dielli, atëherë do thot dielli perëndon në mes dy brinjve të shejtanit, edhe atëherë jo besimtarët i bie në sejdë diellit. E do thot me këtë hadith pejgamberi Allah na bëri me dije se pas ka kohra kur ndalohet falja e namazit. Mirë po cilit namaz? Namazit nafile. Do thot që Amr ibn Abes Sulemi kur e cekë këtë hadith e pyeti pejgamberi Allah dhe ja bëri me dije do pejgamberi Allah që pjesën e natës falu deri kur deri në sabah. Kur vjen sabah, falet sabah. Në sabah nuk lejohet për me fal, më shumë se sunetin e sabot edhe farzin e sabot. Nëse e fal farzin, sunetin e sabot edhe farzin e sabot kryet namazi për ty, nuk lejohet për me fal namaz nafile më shumë. Deri kur? Thot deri sa të vije koha e lindjes së diellit. Kur vjen koha e lindjes së diellit, atëherë dush me prit edhe pak. Pse? Për arsye se thot pejgamberi Allah, lindja e diellit bëhet midis brirëve të shejtanit. Edhe thot në atë periudhë jo besimtarët i bëjnë sejdë diellit. E si ka mundësi që të kuptohet këto fjalë të pejgamberit Allahu xhel. Dietarët kanë dhënë shumë komente, edhe pse do thot qartë nuk ka, mirë po sidoqoftë. Urtësinë pavarësisht se ne e perceptojmë ajo, duhet që t'i besojmë. Ajo që e ka thënë Imam Neoviu dhe qartë, thot që qëllimi është që dielli lind dhe shejtani i del paralel diellit. I del paralel me britë e tij. Dielli lind normalisht. Mirë po shejtani del paralel, për arsye se e di shejtani që ka njerëzit të cilët i binë në sejdë diellit. E kur i del paralel, do thot kur i del paralel atyre, ata kur i binë diellit në sejdë, do thot që i binë në sejdë atij. Qëllimi i atij është do thot që ai dale përpara edhe të pretendon se ata mu e po mbinë sejdë, e jo diellin sejdë. A në esencë ata i kanë dhënë sejdë kujt? Janë gjunjëzu, do thot për shkak diellit, jo për shkak shejtanit. Mirë po do thot në këtë rast shejtani del edhe thot do thot që këta po mbinë sejdë mua. E do thot që pejgamberi Allah e ndaloi për shkak mos ketë përgjasim këtë aspekt me jo besimtar. Prandaj do thot e ndaloi deri kur? Derisa të ngrihet dielli sa një shtizë ose dy, do thot 15 deri 20 minuta. Pastaj thot falu. Prej asaj kohë deri në kohën e drekës, diku gjys ore, 15 minuta, gjys ore, atëherë do të ketë drejta me fal namaz nafile. Pasi në periudhë gjys ore para dreke. Pas gjys ore vjen dreka, atëherë e fal namazin, pastaj ketë drejta me fal deri kur? Deri në ikindi. Pasi e fal ikindin, deri në akşam nuk ban me fal namaz nafile. Vjen perëndimi i diellit njëjtë. Edhe kjo vlen sikurse në sabah. Pasi që të falet akşami, pastaj ketë drejta me fal namaz nafile, edhe pas yatsie deri në sabah. Do thot që këto kohrat e ndalesat që kanë këto janë kohrat e ndalesat që ndalohet njeriu, do thot me fal namaz nafile. Në kësi rasti nuk lejohet, do thot nëse dëshiron më shumë me shtuën, nuk lejohet në këto kohra me fal namaz nafile. Gjitha namazet jo. Dietarët thonë nëse ka namaz nafile, namaz vullnetar me sebeb, me shkak, lejohet falja atij namazit. Shembull 2 rekate për xhamin. Do thot ka një shkak, ka një sebeb. E në këtë rast do të kur vjen xhami, as duke lind dielli, a lejohet me fal ajo? Lejohet me fal 2 rekate për xhamin. Nëse të ka ik sabaj, se kjo është pyetje, disa mendojnë se kjo vlen edhe nëse të ik namazi i sabajt, edhe nuk ban për me fal tash namaz. Jo. Kjo vlen vetëm se për namazin i cili do thot është namaz do thot vullnetar. Jo do thot namaz i cili lidhet me farzin ose namaz vullnetar do thot me shkak. E cila është hikmeti, urtësia e ndalesës në këto kohra. Thonë dietar që e para është do thot besimtari duhet për me ditën që ne pavarësisht asaj që ka ardhur do thot nëse është urdhri i Allahut dhe i pejgamberit ne i besojmë, edhe e realizojmë, edhe e zbatojmë, edhe nuk pyesim për urtësinë. Do thotë nëse ka urtësi, nëse gjendet urtësia më vonë ose dietarët janë përpjek me mundën e tyre ta japin urtësinë, mirë, nëse jo ne i besojmë, edhe i bindemi. Se me na thana, do thotë dëgjuam, respektuam, u kry. Çështja tjetër thonë
Hikmeti i asaj është do thotë që ne mos i përngjashojmë jo besimtarëve. Thonë mirë. Tash ka thonë pejgamberi Allahut lindja është në sabat, do thotë mëngjes, edhe në perëndim. Mirë, po shako tash, pse do thotë ne mendejt edhe pak më shumë 15, pse mos më fal ose prej ikindie deri në akşam, pse mos më fal ose në kohën e drekës, pse mos më fal? Në atë periudhë nuk i bin ata se ishte. E thonë dietarët, shirku është shumë i madh. Idhujtaria është shumë e gjanë. Dekti ka shumë të mëdha, rrugti ka shumë gjana. E do thotë që shumë është lehtë nëse njeriu vazhdon ashtu që ti përngjason atyre shumë lehtë edhe shkon rrugës atyre, prandaj kanë ardhur ndalesat që me qëllim që robi të arruje imanin e tij edhe të arruje do thotë fenë e tij. Mboroja e 19, çfarë duhet që besimtari që ta largon, çfarë duhet që të vepron besimtari që të largojë shejtanin kur i hapet goja e tij. Thotë Ebu Hurajra radhiyallahu anhu që pejgamberi Allahu azza wa jall ka thënë që Allahu e do të shtitjen. Do thotë që kur robi të shtitën, Allahu e do. Pse Allahu e do, thotë Sheikh Uthemini, sipas kuptimit të fjalëve të tij, thotë sebepi është për arsye se të shtitja aludon në gjallërim. E njeriu kur të shtitën gjallërohet, aktivizohet, gjet më aktiv, gjet më i gjallërueshëm. E kështu do thotë Allahu e do një njeri i cili është i gjallë, i cili është aktiv. Prandaj thotë Allahu e do të shtitjen. Thotë pejgamberi Allahut se Allahu e urren hapjen e gojës. E nëse robi të shtitën, thotë nëse ndonjëri prej jush të shtitën, thotë Sheikh Uthemini, thotë prej edebit, prej etikës së të shtitjes është që njeriu kur të shtitet ta vendojat pallomën e tij ose mindilin e tij ose dorën e tij, pavarësisht do thotë në fytyrë me qëllim do thotë që mos të përhapë ndonjë sëmundje nga hunda e tij nëpërmjet të shtitjes së tij, edhe do thotë mos dali diçka nga hunda e tij që është e pahishme, edhe do thotë në sytë e njerëzve do duket e pahishme. Prandaj është më e mira për edukata është me vendu do thotë diçka. E thotë pejgamberi Allah nëse ndonjëri prej jush të shtitën, thotë leta falenderoj, thotë Allahun azza wa jall. Do thotë që besimtari kur të shtitën duhet për me thonë elhamdulillah. E kur të shtitën, kur thotë elhamdulillah, thotë Sheikh Uthemini, duhet për me qenë hapta, do thotë me zon, mos me qenë do thotë në vetmi, se me qëllim ta dëgjoj çetri. Kur të shtitën ti, kjo duhet edhe namaz edhe jashtë namazit. Edhe namaz, nëse të shtit, lejohet me thonë elhamdulillah. Thojnë ulemat, nuk ban për me thonë vetëm se në vendet ku nuk përmendet Allah, sikur se do thotë është WC ose banjë. Në ato vende jo, mirë po, edhe namaz, edhe jashtë namazit, thu do thotë elhamdulillah. E në këtë rast, thotë pejgamberi Allahut, nëse thotë e falëndron Allahut, thotë hak e ka çdo musliman, i cili e dëgjon atë. Thotë që ti thotë ati yerhamukallah. Do thotë kur ti thuaj elhamdulillah, hak e ka çdo musliman që të thosë Allahu të mëshiroft, yerhamukallah. E do thotë Sheikh Uthemini rahimullah. Thotë ky hadith thotë aludon se ai i cili nuk thotë elhamdulillah, nuk i thuhet ati yerhamukallah. Edhe thotë Sheikh Uthemini, thotë që disa prej dietarëve e cekën edhe thonë se për me thonë yerhamukallah është do thot fard, është farz kolektiv. E nëse ndonjëri prej xhamatit i thot yerhamukallah, kjo mjafton. Nëse i thonë edhe qert nuk ka as problem, mirë po nëse thota elhamdulillah do thot njëri patjetër e ka për me thon do thot Allahu të mëshiroft. E thot pejgamberi Allahut pastaj e vazhdon. Thot se hapja e gojës thot është nga shejtani. E thot nëse ndonjëri prej jush thot i hapet goja, thot le ta mbyll atë sa të ketë mundësi. Sepse thot nëse ndonjëri prej jush i hapet goja, thot që shejtani thot përqeshet me ta. Do thot ky hadith i pejgamberit Allahut na bën me dije se hapja e gojës e gëzon shejtanin. Para arsye se shejtani kur qef se ti do thot po të hapet goja, mundësia ti më e madhe është për me deportuar ti e para. Çështja tjetër është ndryshohet pamja jote. Ndryshohet fizionomia jote. E në këtë rast do thotë qeshe shejtani me ty. Prandaj edhe pret çdo moment do thotë që i robit që ta hape gojën që ai qeshe. Thotim një batal, thotë që shejtani dëshiron do thotë për me pa njeriu duke ju hap goja e tij. Thotë sepse ajo i ndryshon pamjen, fizionominë e tij, edhe thotë qesh shejtani me të. Thotë edhe nuk është do thotë që shejtani e bën që ai ti hapet goja,
po do thotë që shejtani gëzohet me hapjen e gojës së tij. E prandaj do thotë është mirë që besimtari, të cilit i hapet goja shumë, të mundohet vazhdimsi ta mbyllë gojën e tij. Nëse nuk ka mundësi vet, atëherë ta vendoj do thotë dorën e tij. E kjo do thot është mburoj për te. Ajo e cila ceket se duhet për me thonë eudhu billahi minash shaitanir rajim kur japet goja nuk është e vërtet. Sepse nuk ka argument se duhet për me thonë do thot eudhu billahi minash shaitanir rajim. Po do thot hapet goja, mundohesh do thot maksimum për me mbyllat. Nëse jo, e vendon dorën tënde. Thot me transmetim tjetër thot pejgamberi Allahut, do thot nëse ndonjëri prej jush i hapet gojën në namaz, le të mundohet ta mbyllë atë. Do thot që pejgamberi Allahut në këtë hadith e ka cek namazin. Thonë dietar, kjo vlen edhe për namazin, mirë po vlen edhe jashtë namazit. Që të mundohet në vazhdimsi ta mbyllë gojën e tij, sepse thot pejgamberi Allahut do thot se shejtani hy tek ai. Përsa i përket hyrjes së shejtanit, e cekin disa dhe thonë që hyrja e tij është reale, që nëse hapet goja do thot që shejtani hyn në trupin e njeriut, disa thonë do thot që jo, disa thonë do thot që kjo është alegori, si do qoftë, është mirë do thotë që besimtari ta mbyllë gojën e tij, edhe mos ta lejojë do thotë që shejtani të porton apo qeshet me ta. Mburoj tjetër është çfarë duhet që të thotë njeriu që ta largojë shejtanin gjatë frigës natën apo gjatë momenteve kur janë do thotë trishtuese. Thot pejgamberi Allahut azza wa jall, siç e cekin disa nga shokët e tij, se pejgamberi Allahut u mësonte se çfarë thonë do thot në momente trishtuese ose kur janë në frikë ata. Edhe thonte pejgamberi Allahut azza wa jall, e'udhu bi kalimatillahi tamme min ghadabihi wa sharri ibadi wa min hamazati shayatin wa an yahdurun. Kjo është luqja që është mirë besimtari për me thonë në momente trishtuese edhe momente do thot kur ka frikë natën, sidomos nga ngacmimet e shejtanit. Do thot që fjala e pejgamberit Allahut e'udhu bi kalimatillahi tamme do thot kërkojmë mbrojtje tek Allahu nga me fjalët e plota të tij. Fjalë do thot fjalë do thot bekuese, fjalë plota në vlerë, fjalë plota në kuptim, edhe do thot kërkon mbrojtje tek Allahu me fjalët e plota të tij. Thot nga zemrimi i tij, nga zemrimi i tij për shkak gjunave dhe mëkateve që i bën robi. Dhe thot nga sherri i robërve të tij, pavarësisht çfarë robi qoftë ai. Nga çdo sherr i tyre, thot wa min hamazati shayatin, edhe nga vezveset, cyqet e shejtanit që ja bën njeriu, edhe wa an yahdurun, edhe ata që mos t'i afrohen atij do thot afër. Kjo luqe është mirë natën kur frigohet njeriu, edhe i del gjumi edhe frigohet, ose do thot në momente trishtuese që besimtari ta thot edhe ta përdor, edhe të kërkon mbrojtje do thot nga shejtani i mallkuar tek Allahu azza wa jall. Mboroja 21 është çfarë duhet që të thot ose çfarë duhet që të vepron besimtari që të ta mbrojë veten nga vezveset e shejtanit që ta prishë mendimin e tij në mesin e njerëzve. Shejtani mundohet vazhdimsi do thot që të fusë armiqsi në mesin e njerëzve, mesin e familjes, me gruan, me fëmijët, me shok pavarësisht. E çfarë duhet që të vepron besimtari që mos bie kurban i shejtanit në kësi raste. Thot Safia tu binti Huyej, gruaja e pejgamberit Allahut, nëna e besimtarëve, thot se isha me vizitu pejgamberin Allahut, ishte në itikaf. Edhe pejgamberi Allahut e mori dhe dul prej itikafit që ta përcjellë gruan e tij deri në shtëpi. E banesa e saj ishte në shtëpinë e Usamet ibn Zeid, edhe duke hes pejgamberi Allahut kaluan dy burra nga Ensart. Kur kaluan dy burra nga Ensart edhe i pan pejgamberin Allahut, atëre hecën më shpejt. I shpejtuan hapat e tyre. Dhe pejgamberi Allahut e diti më një herë se në çfarë ju shkon mendja, edhe ju tha pejgamberi Allahut mos nxitoni, mos u ngutni. Tha, kjo është Safia bia e Huyej, do thot gruaja e pejgamberit Allahut xhel, edhe i than pejgamberit Allahut, i than subhanallahu ya rasulullah, i than i lartësuar qoftë Allahu pejgamber i Allahut, i tha pejgamberi Allahut ju kthej atyre dhe i tha se shejtani do thot në rrjedh në trupin e njeriu siku se rrjedh gjaku, edhe tha se une e pata frikën që shejtani që hedhe diçka nga dyshimi në zemrat tuaja, edhe që shkoj menja për ka e keqja. Pejgamberi Allahut ka qenë i mëshirshëm, i butë me ummetin, edhe ka ditë mirë se çfarë ka mundësi që të ndodhe në këtë rast. E shef një burr me një grua natën, edhe nuk shifet se kush, edhe ekziston mundësia për dyshim, edhe njerëzve gjëja e parë që kur e shohin një person të tillë i shkon menja te dyshimi. Me dyshu tek pejgamberi Allahut në kësi raste është kufër. Është kufër. Thot Imam Neviu, thot në këtë çështje ka ixhma, dietar që janë unik. Se ai i cili e ka prish mendimin ose e ka mendimin e keq për pejgamberin në kësi lloj raste, thot ka bë kufër. E do thot pejgamberi Allahut duke e ditë
njeriu edhe vezveset e shejtanit që ja fut zemrën e tij, i tha ndaluni. Edhe ja bëri me dije se kjo është Safia, gruaja ime, nuk ka qenë gruaje huaj, sepse ka pas mundësi, ata e kanë ditë mirë që pejgamberi Allahut nuk ka mundësi ta prishë nderin e tij. Asesi. Mirë po shejtani ka pas mundësi që të hedhë në zemrat e tyre diçka. E në këtë rast për me largu çdo dyshim, pejgamberi Allahut u qartësoi çështjen më mirë. Andaj thonë dietarët, nëse është një çështje ku ka mundësi ekziston dyshimi aty, edhe ka nevojë për sqarim, më mirë shko sqaroja çështjen me qëllim që njerëzit mos dyshojnë te ti diçka. E në këtë rast më mirë e largon dyshimin se njerëzit mendojnë do thotë diçka rreth teje, se ke vepruar diçka. Në këtë rast më mirë e largon, edhe pse në esencë besimtari duhet me pas mendim të mirë për muslimanin. Pavarësisht se si e shef, besimtari duhet mendim të mirë në esencë derisa do thotë nuk vinë argumentet që e prishin do thotë atë besim. Mburoj tjetër e radhës është duaja se si me largu do thot vezveset e shejtanit në namaz apo gjatë leximit atij. Unë e kam marrë do thot që një sahabi e ka pyet pejgamberin Allahut Uthman ibn Abi As, thot e pyeta pejgamberin Allahut dhe ka shkuj, ka thonë ja Rasulullah, ka thonë mes me dhe namazit tim edhe leximit ndorhyn shejtani. Do thot mes koncentrimit tim namaz, për ulës tim me namaz ndorhyn vezveset e shejtanit. Edhe ma ngatron leximin tim. Ka thonë çka të bëj? I ka thonë pejgamberi Allahut, ky është shejtani i cili e ka emrin Khanzab, ka thonë nëse e ngjen, ka thonë kërkon mbrojtje tek Allahu. Do fillimisht po shtyi nonën e majt edhe kërkon mbrojtje tek Allahu Azza wa Jall. E thot e veprova një gjë të tillë dhe Allahu e largoi do thot një gjë të tillë prej meje. E do thot që ky sahabi është anku tek pejgamberi Allahu Azza wa Jall, është anku për shkak vezveseve që ai ka bën namaz, edhe për shkak leximit që ai ka ngatruar namaz, edhe ilaçi i kësaj është ky, do thot që më largu vezvesen nga namazi, që të kthesh në anën e majt, shtysh të rjarë, pas të kërkosh mbrojtje. Mirë po tash, ne kemi pas se ka njeri namaz ka 5 herë, 6 herë do thot kthehet. Nuk është e mundshme çat shumë do thot njeri me tarë, ai shejtani gasmon. Ama çat shumë vezvese për me të bë do thot, është pak problem. Vezvese janë te ti në sens, atëherë ke mundësi me pas ti problem. Njeri një herë mujt do të më ndodha, ama non stop më ndodha është problem. E do thot që robi është mirë me qenë ma me pas do thot vetbesim, edhe më qenë më i sigurt. Edhe do thot në vazhdimsi me mbrojt veten e tij, do thot me dhikr edhe me përmendjen Allahu Azza wa Jall. Për arsye se nëse vazhdojnë ashtu vezveset, atëherë do thot kjo është ndërruar smundjet e tij. Edhe ka nevojë do thot për kurim. E kurimi do thot pastaj do thot kërkon kohë. Kjo nuk vlen vetëm se për namaz, kjo vlen edhe për ata që janë me avdes, se ka njerëz që rrin banjo me orë, do thot gjysore, një orë, edhe merr avdes ose lahet ka 20-30 herë brenda ditës. Për arsye se mendon që është xhunup, ende edhe pse është lahet 20-30 herë, Allah pen kom deri në kokë. Edhe si mungon kur xhon, mirë po vezvese. Vezveset shumë të rënda, e lodhin shpirtin, e lodhin trupin. Shejtani kur e gjen një njerëz të tillë ai kënaqet, derisa tenton ta largojë nga namazi i tij. E cek një sheh një dietar, thonte se ardhi një njerëz tek unë dhe më tha që elhamdulillah mu largun vezveset. Si tu largun, sa shka bone, se ka pas shumë vezveset më, tha elhamdulillah, tha e lash namazin. E ka lënë namazin na kry puna. Çaq, ta shejtani mos ka punë me ata, e ka bëtis punën. E ka largu pi namazit, tu largu vezvesja. E plot për njerëzve ankon thonë që nuk kemi mundësi me bartë atë barë. Ti paramendoj gjithë ditën më marrë dhe me lot trupin ton. Ti zbardhësh dhe lëkura. Ka njerëz i tillë, nuk ka numri pak, plot. Ka njerëz që do thotë çdo sen shka prek e ka problem. I duket çdo sen pa pastërti, flisin. Kjo vezvese e shejtanit. Ka njerëz që do thotë kanë problem me errna. Këto gjitha vezvese e shejtanit. E në kësi rase do thotë është mirë njeriu do thotë me pas më shumë vetbesim, me vepru ibadetin edhe me qenë i bindur do thotë për derisa nuk është diçka që realisht do thotë shihet që e ka prish do thotë atë ibadet atij. Prandaj do thotë nuk ka mundësi të largohet bindja me dyshime do thotë të tilla. Ose vezvesja do thotë të largon bindjen. Moroja e fundit e 23 personte thotë çfarë duhet për me thonë gjatë vezveseve të shejtanit kur vjen me çështjen e mosbesimit, kur e nxit njeriu do thotë që të bën kufër edhe dalet do thotë nga feja e Allahut azza wa jalla. Thotë Buhari radhiyallahu anhu thotë që pejgamberi Allahut ka thënë që vjen shejtani te ndonjëri prej jush edhe thot kush e krijoi kët, kush e krijoi kët, derisa thot kush e krijoi Zotin tan. E thot nëse të vjen një gjë e tillë, atëherë kërkon mbrojtje tek Allahu dhe largoj mendimin prej aty. Me transmetim do thot pejgamberi Allahu që njerëzit vazhdojnë që të debatojnë se kët e krijoi Allahu derisa kanë për me thonë po kush e krijoi Allahu, thot kush e gjen një gjë të tillë që thuhet ose i bie ndërmend. Ati personi thot letot në ato momente amentu billah, i besova Allahut. Do thot që
Kjo është problem jo i vogël, është problem i madh, se ka njerëzit që vinë edhe ankohen që ju vinë këto vezvese, edhe thonë që në vezvese në mendjen tonë është pas gjitha asaj kush e krijoi Allah. Kur është në pyetje njeri do thotë që është është letë, atëherë mbrosh me argumente. Mirë po është në pyetje armik, edhe atë armik i madh apo? Armiku i madh në këtë rast nuk shihet. E në këtë rast nëse ti fillon me debatu me ta, atëherë është problem, dështon. E për mos me dështuan, atëherë në këtë rast do të kërkon mbrojtje, edhe do thot kërkon mbrojtje tek Allahu, edhe tu do thot që i besova Allahut, ose kërkon mbrojtje tek Allahu xhel, edhe e largon më njëherë do thot mendjen nga aty. Me një ditë tjetër thot Ebu Hurajra thot që erdhën disa prej shokëve të pejgamberit Allahut edhe e pyetën se i thanë ja Rasulullah, po na vit disa vezvese, mirë po ajo që ne e ngjejmë në zemrat tona nga ato vezvese, është shumë e madhe, dëshirojnë për mjall ato vezvese mendjen e tyre. E do thot atyre ju kanë ndonjë vezvese rreth krijimit të Allahut, rreth Allahut azza xhel, ose fjalë të kufrit, që ata nuk kanë dëshiruar mi dëgju, e mos flasim për mi fol. E pejgamberi Allahut u bëri me dije se kjo është shenjë e imanit qartë. Do thot që jo që vezveset janë nga iman, vezveset janë do thot nga imani i qartë, vezveset vijnë nga shejtani. Mirë po ajo që e kanë gjë ata dhe që nuk kanë dash për me shpreh atë fjalë të kufrit, më mirë kishte thonë mbytëm se sa me fol atë, kjo aludon do thotë që njeriu ka iman. Edhe njeriu nuk e don atë fjalë, nuk e don atë fjalë të kufrit, edhe nuk dëshiron për me shpreh. E do thot këto gjërat që i kanë gjë ata sahabi ka qenë nga imani i pasur i tyre, sepse nuk kanë dëshiruar që ato fjalë as mos ju vijnë ndërmend e mos ta cekmin që të flasin do thot me ato fjalë. E do thot që këto vezvese që i bën shejtani, sepse kanë ndonjë transmetime të tjera se si të mbrohet njeriu, në kësi momente do thot besimtari është mirë që do thot kërkojë mbrojtje, ta largojë mendjen prej aty, t'ia rikujtojë vetes, do thot unë i besova Allahut, ta shpreh shahadetin, ose do thot kul hu Allahu ahad, t'ia rikujtojë do thot vetes atij për Allahun azza xhel, edhe mos ta mashtrojë shejtani që kush e krijoi Allahun dhe si e krijoi Allahun, dhe Allahu ka fëmijë, dhe Allahu ka prindë kështu me radhë, sepse gjitha këto janë vezvese të shejtanit. Ne dimë me gjithë që Allahu as nuk është i krijuar, as nuk e ka kriju askush, dhe ne jemi krijesat e Allahut azza xhel. Kjo është e përsonte me lejen e Allahut azza xhel, vazhdojmë legjëratën ashtu me lejen e Allahut. Për sa i përket do thot shtëpive të rehatshme dhe si ta mburojmë veten, apo si ta mburojmë veten edhe si ta mburojmë do thot familjen tonë do thot nga ato. Elusa Allahun azza xhel që Allahu të na ruan dhe mbron nga kurthet e shejtanit. Wa kullu qawli Allahu astaghfirullah li wa lakum alhamdulillahi rabbil alamin.